Momenti galerisë dashur miq brenda së dietës dhe realisht sot jemi të nderuar që na ka vizituar një aktore madhe si Margarita Xhepa. Të nderuar në Top Channel Margarita që ju kemi sot në këtë pasdite bashkë. Faleminderit që ke ardhur dhe që ke gjetur pak kohë për ne. Faleminderit, me kënaqësi erdha. Se me kënaqësi. E kam ndjekur vazhdimisht. Sepse je do të thoje special, je mrekullueshëm. Mo, vërtet? Jo, jo, me gjithë mendje sepse ke nevojë. Margarita Xhepa në galeri dashurim nuk qëllon shpesh që të kemi një legend, dhe fjallë legend. Me temperit, me busqeshet mrekullueshme, respekton shumë atë tjetrin, i bën intervistë. Ju na zbukuruat këtë pasdite. Kështu që dashur miq me Margaritën për tyr në një galeri speciale. Që nga vim, nga ca momente të jetës të saj, të karrierës saj, dhe deri tek ajo është me të vërtetë një aktore sepse ka nxjerr film para kur doli filmi, se para një javë shfaq për herë të parë. U dha premiera Ketegu. Kështu që nesër është për Tiranë. Dhe sa filma do bëni Margarita? Besoj se bëjnë dhe një, dy, tre. Nisim galerin, ju e keni parë se si funksionojmë, më përqevi që keni parë galerin. Dhe në përvjet fotografive ne hymë pak në rrugtimin dhe në jetën tuaj. Kemi një foto të parë, që du tjetë familje e madhe Margaritës. Po, familja. Ja ku jeti atje e pa zëvëndësushme, e përjetëshme. Ja kam dajtur aty, unë ne imi 10 fëmi. 10 fëmi? 10 fëmi, sepse kam pasur dramë në familjen timin, atë lushkin e bukur, rrëthuar me kodrina, me ullinjë, me peme dhe me lule, po me njerës të mirë. Me njerës të mirë, me një mirësi, me një thjeshtësi, me një pritje të jashtë zakonshme. Si hape derë, hape dhe kratë, ke nëna të lushkis. Kam suar shumë për ati vendi, për atyre njerësve të mrekullushëm, por nëna ime që ka qenë një mrekulli, dhe thoja me la shumë shpet 9 vjeqën. Nda nga jeta dhe baba ishte i ri dhe u martua. Dhe morë një grua të dytë, pikërish ajo, nuk mund t'i them e mërë tjetër, por nën e dytë, se nga erdi një nën. Me vërtet se erdi me tre fëmija shkreta, dhe sa i kënë shëndot fatkesi ishën darë burin nga jetë. Edhe u bënd dhe tre, me babës ishën tri, u bënd 10. 10 fëmija. Po kemi shkuar me një dashurit jash zakon. Edhe sot e kësaj dite, ruajmë ato raporte. Respekt. Dashuri për njerë tjetë. Kër bërë një fest vitit të riu dhe ishte një lumëtorje madhe, besoj. Kërë vep, shumë. Bërë një njerë tjetër se kur ishim një familje, një nënë dhe një baba. Si ka qënë kjo, familja juaj ka qënë në lushnje deri... Në lushnje deri sa mbaroa 7 vjeqare. Po, si ka qënë kjo, që kujton nga kjo kohë, përveç se këti ambjendi ka gjera të bukra, të dhimshe, ishim fukorejnë, ishin dashuri për komëshit mësova, këmë thënë, të rashigoj nga prindit gjera shumë të mira, po dhe nga gjithë mahala ime, po do thoja nga gjithë lushnje. Se vërtetë, sa gjera të mira i ka marrë këtu brënda si pasuri, do thoja, dhe i kam shpërndar në ato personajët në rolet e nënave, në veçanti. Sa zonet lushnje se keni pasur shpinë, ku keni jetuar në lushnje? Në lushnje në lagjen, shlirimi, thuet, po në fillimi thoshin stan. Stani? Pasaj shlirimi. Po, babaj ishë me origin edhe me origin nga lushnja, babaj, me origin të largët? Pura lushnjarë. Nënë në kam pas nga Berati. Nënë nga Berati? Nga Berati, një nënë të mrekullueshme. Si që ishe e buku në ftyrë, ishe në mëndje në shpirt. Shkollën filore e ke bërë 7 vjeqare në lushnje? 7 vjeqare e kam bërë në lushnje. Të kujtojt si që e shkolla? Më kujtojt në Skënderë Libohova. Skënderë Libohova. Po, dhe i kujtojt me admirim mësuset, si Aleks Dani. Ti themi ca emra. Dimitër Gogoni. Toma Papa, babaj Loni Papës. Sofie Kushi, një kryove për tezja e Vojo Kushit. Mësuset të shkëllqyra, që të themë, vetëm kujtimet të bukëra e kam suar shumë për e tyre. Êshtë sot kjo shkolla akoma në Lushnje? Vazhdojnë, po si. Êshtë kjo shkolla? Vazhdojnë. Pasaj erdo në Tiranë, bëra liceu artistik, nga liceu artistik, u e mbrova në Tiranë, në teatrë. Shqiptarë, di unë i krenarë, po sot Lushnjarët, dy fish krenarë, sepse kjo nga kështë shpëtuar. Këtu kemi një foto që është e rinista që e? Kjo është sa kam ardhur, atër kam recituar, është duke recituar në një salë. Kur, në që vëndi është kjo foto të kujtojë? Kjo është në stradë në shtetit. Në Tiranë? Në Tiranë. Qa vitesh mund tjetë kjo? Ajo, ka më shumë se 50 vjetë po njerë. Po si që kjo transferimi juaj nga lushnje në Tiranë, kush ishte pastaj shtysa, si është kjo momentu? Sepse në zhurin e liceut artistik,
ishte Pandi Stillu, ishte kryeregjizor i teatrit. Dhe ai vuri re, kështu vajzë re, dhe të më drejtën, edhe ta, unë vetëm një poezi kishja se, të një ka materiale, jo të regime, jo fabula, jo poezi, unë vetëm një poezi kisha që paraqita. Më bërnë dhe një ushtrim, edhe si kur atë u kryu besimi dhe ta, vaj, sa të mbarosh të do presësh pak aty, dhe prita, ta, do vish nesër ta në ora 9 në teatr. E din teatrit, kam njërës të dhe që i do më bjenë. Edhe më prune dhe aty, prita aty ke dera, doli Lazar Filipi, që që e vaj si porisi zogi trumë, tha, dhe më vaj përmi të mund. Që shu po presë, a, ta shi vjen Pandi Stillu, dhe erdi më more lartë në drejtori, dhe tha, ne do të marim probiste, aktore. Aha. Si i provë. Po. Unë e pranova, me një rogë relativisht vogël, sigurisht dieta, jo? E pranova, ishe një gëzimi madhë. Sa ishte 17-18 vjetë? Jo, 18, mere... 16-17? S'kisha ashtu, pasaport atere mere 16. Edhe se kështë marrë kohë? Se kisha, jo, A, duke qënë 15 vjetë? Po, imagino. Pa ardhuk e 16, 15 e pa. E manë mund poezin që kishe përgatitur? Qa poze ishte, apo se manë mund? Si se manë mund. Si është? Dy poezit në infrazhë gjua edhe o malet e Shqipëris. Në ti që këgjua, në e vim që këgjua. E vim që këgjua, apo malet, këtë do vim që këgjua? Po, Shqipëri e unë nëna ime, ndonë se jam i mërguar, dashurin të ndë kur zëmra se ka harruar. Më thoshte ajo Sofia Kushin, pësit përqen ka shumë ty poezia? Unë zhjetë të thoja fjallë të bukra si mu të them të ashi, që poezia është sinteza, artës është këshu, është këshu. Po më përqen shumë i thashtë sepse poeti i thotë Shqipërisë o nëna ime. A, ashtu tha, po se nëna duhet shumë i thashtë unë. Edhe i thotë e do Shqipërinë si nënën e vetë. Shumë bëjmë, bravo, tha. Nuk dhjetë akutoj arti, që ishte poezia, që ishte arti. Si tha Lazar Filipi, që është kjo... Po këta fotografie ku e keni gjetur? Po ne kemi hullumtuar pak. Kjo është në plazh. Kjo është super fotografi. E pra në plazh. Kjo është tani, kjo është foto që ne në barazon me botën, sepse po të shohësh fotot e artistve të kësaj kohë. Ti krasoj me këtë, nuk e di, kjo s'kuptohet që është një aktore madhe shqiptare. E di eksistencën e kësaj foto? Unë, jo, e kam në shpi, po nuk e dhash këtë fotografi. Po neve, kjo është një super foto, një gjë shumë e bukur. E keni marrë në internet, me si. E keni marrë në internet, me thëmë vërtet. E bukur, është në plash. Si ka që në gjatë kohës, dhe vëdhe në atë kohë, ju gjithmonë verat i kalonin në plash, se kemi disa foto tjera në plash me... Plashën e kam dashur shumë, ishte dhe imë shokje, parë shokje që e donë dhe Se ju e një martuar e re? E re shumë. Kalem pak e familja, disa fotot familjes që ju kryuat, ka që e re. Në i bora vetëm, kjo është bashorti. Kjo është bashorti. Na folë pak më shumë, si erdi Livia ju e? Jemi njojtur në distratë bashkë. Ishte këngëtar dhe aktor. Pasaj, duke pash nevoj teatrë kuklave të për këngëtar, e morën dhe të asveruan në teatrë në kuklave të ishte aktor. Dhe u bë aty një nga aktorët më të mirë, me përëtërim në kukë nërë personajëve, zërin e kishe e plotësonde, edhe ka qenë një aktore kryesor të teatrë kukë, dhe flasin vetë këto kolegët e ti. Keni ndë një episod si jeni njohur? Imi njohur të aty në stratë. Si ke bërti për shtypja ti, ta ka thërë më mbrapa? Në stratë, duke parë, duke shë djallë te për edukuar. Serios? Tiranës puro. Duke që vindë nga një familje mirë, fisi mirë. Edhe shumë i respektuar, shumë i elegant, i mençur, i matur. Edhe duket nga ka një mirësi. Në shtopi pamje ishte një mrekullueshëm. Dhe aty u njoftëm, ishte 24, unë ishte 22 kur u martuam. Dhe pastaj keni një foto familjare më të kompletuar, ku janë dhe fëmijët. Po, janë dhe këta. Kjo është një foto që duket Çimi dhe doktori, mos gaboj. Po. Si ka qenë kjo periudha se në këtë kohë ju kishit aktivitet të ngarkuar artistik? Prodhonit për kinostudion, kishit aktivitet në teatr. Si e dante Margarita Gjepa këtë kohën mi disë familjes dhe teatrit? Ka qenë, shtë të themë, ngarkese madhe. Dhe rritë është 3 djemë. Prova para dite, në darkë qfaqe. Unë në gjej rasin të falenderoj gjithë regjizorët pa arruar asë një
se po t'i numëroj me emre do arroj në një. Për besimi që kam pasur, për angazhimi që kam pas besim të ime dhe më kanë angazhuar në disa role. Sidomos në pjesë të huaja kam pas, mos po thuaj me të gjitha pjesë të huaja, përveç njerëz. Edhe edhe kontemporane, po edhe pjesë të teatrit kombëtar. Punë e madhe, po ishte dashuri e madhe, ishte pasion e madhe. Jo unë, po gjithë kolektivi. Aty gjitha dhe jam formuar dhe kam mësuar si më qenë në universitet. Ishin ardhur nga gjithë rrethet e Shqipërisë, nga grupet e letante, u fillu teatri popullor, tani kombëtar. Kombëtar, po. Ishin ardhur nga Shkodra, nga Korça, nga Vlora, po edhe nga Lushnja kishin ardhur 2-3. Ose ja. Ju pastaj të mesmet mbaruat liceun artistik. Mbaruam liceun artistik. Pastaj bërë edhe akademi. Se gjithë stafi i vjetër ka qenë vetëm me shkollë të mesme. E kuptoj. Më vonë kanë ardhur. Gradualisht. Gradualisht u krijua Instituti i Arteve. Tani është universitet. Kush ka qenë në këto fillese në teatrin kombëtar përveç Lazar Filipit që thanë që depozitoj shumë besim tek ju ose që ju dha një mbështetje të fortë nga regjizorët e parë. Mund të themi vetëm emrin e regjizorëve të parë. Regjizor të parë, të mrekullueshëm, njëri më i mirë se tjerë. I pari i pra qenë Pandi Stillo. Vini nga Rumania, është korçar. A ishe e marë në shpi e artit në Korçë, me shfaqe. Ka lujtë dhe vetë si aktor. Por... E banë në qa roli ke pasë parë, në rolën e parë që ke pasë? Zëri Amerikës, Zëri Amerikës, Lavranjev. Një rol simpatik, shu një kamarjere. Por kishe një shu që si që ofendojnë nga njerë pëse shu. Edhe kjo u prekshu, dhe kur u prekshu, ju put lodi kësaj. Më thë, ishe me emocion roli, mi pa unë, si shtur, lidhet njëri u dhe me vetë vetën, kishe edhe unë një histori të tilë. Edhe aji rol që kur kryoj i besim kërë e gjizorët, edhe fillu në pëse angazhimit gradualisht. Rrim pak e familje, se pastaj një nga fëmijët është bërë aktori madhë që ne i njojnë dhe duham gjithë, Mirçim Xhepa, njëri ndoqi rrugën në një tjetër karierë, u bë mjek. Doktorin që ne i njojmë gjithë doktor Xhepën. Kjo është një tjetër fotografi e plazhit ku janë fëmijët. Po, këtu janë të tre djemët e mi. Po, këta tjerët, kush janë të tjerët? Apo shok... Këto janë dy djemët e Miço Kalamatës, se kemi gjenë plazhat. Djemët e Miço Kalamatës? Pa, pa. Tani, kush është qimi nga këta? Klidi, kjo është i madhi, kjo është Klidi Shkretje, kjo është ndarë nga jetë e kote fundit. Klidi Kalamata. A ishtë i vlaj, këta të tre janë të mbitë. Super foto. Nuk i mora të rritur, i mori vetë kërë doa të vegjil ta. Po mirë, të është. Se kisha dhe të fotografi të anishë, po, i lanë ato. Po, këtë dashurin për filmin, është do me thënë që qimi u bë një aktor, kjo që është sot. Êshtë të gjitha merit e juaj, a i kështë prirje, do me thënë është një, si a transmitove të ati dashurin për filmin, për aktrimin qimit. Dreqimit? Ne themi qimi, po dreqim gjeve, se? Me thënë të drejtë, nuk ishe nevoj fare të jasoj se i shikon dhe pasionje në dy prindrëve, në shtëpi, kur vinë dhe i dhe unë duke bërë, se kemi obligimin e si nëna, si granë, do pregatisim drekën, edhe duke vashu, duke flisja me vetën, flisja me mësoja rolin, me vetën, duke qiru patate, duke ashtu, edhe i shikon dhe i këtë vullnet, i teatri do punë, do vullnet. Ashti, aji, nuk i thamë ne këtë bëhet akto, jo. Aji ishte në gjimnazin që marë stafe, aty ishë angazhuar, se atere ka pas festivalet Tirana, festivalet e gjimnazeve. Në teatro është po, në garë, po. Duke qenë në garë, duke qenë në gjimnazin që marë stafe, ndërqimi ka marë 2000 para se të bëshë aktor. Si. Po. Dhe ato atere e ndimuan një olë që bërë shnjakun, disa rolë të shokë të tjera aty dhe vajtin akademi vetë. Pastaj dihet karriera. Nuk është se i them ne. Ishte dëshira e tij. Shohim edhe një foto me një pat, pastaj do e mbyllim çështjen e familjes, do kthehemi prapë ke karriera. Ky është një nga një pat e tu. Kush është ky? Djali i ndriçimit. Djali i ndriçimit. Është djali i ndriçimit Martin Xhepa. Është djali i mençur. Ndoshta do bëhet aktor, nuk e dim. Si ke, si është si gjyshe, Margarita, si ka marrë dhe me një... Raportin me këta e kam shumë mirë, se e kam aty afer, e kam aty në shtëpi. Këtë e ke afer. E ke me afer dhe sa vjen nga shkolla, komunikojmë bashkë, është i mirë shumë, i mirë shumë. Për mos të arruar, kemi edhe një fotot një pitë tjetër, për ta... Ky është një pitë tjetër, idealit matë. Ky është idealit matë. Po, Lajdoni. Edhe Lajdoni kam baruar, është në punë,
I mori e mëra të vegjel e fotografit. Këthejmi tani me disa foto të... ne kemi nxjerrë disa foto. Për shembull kemi një foto me të madhe Sandër Pros. Që duke parë këtë fotografi, kjo është. Do dolim na. Kjo është vitet e para. Hyrim pak më shumë tek ç'a personazhi ka qenë Sandër Pros, si kanë qenë këto marrëdhënit mes kolegës dhe ç'a filmi është ky? Ky është vitet e para. Vitet e para. Me regjisor Krishtaj Dhaman. Mm. Kemi xhiruar atje në dimri me të fotë Malik Skorçës. Në Malik Skorçës. Sandër Prosin. Ishte një skenar, i tashti edhe me të drejtë, kanë edhe mendimet të ndryshme, është marrë nga romani Këneta, e Fatir Gjatës. Atere bëri buju, pëlqyë shumë, gjërimet janë të mrekullueshme, Krishtaj Dhamo, një regjizor, që të të themun, me të mirësi, me të pregatitet të mrekullueshme, pasionant, që në Lushnje a i zhdaluar që ka punua në grupe e amatore, ka ndymuar shumë, kur erdhen kine sude a i, dhe gjithë të rinë të ndimonde. Njëri, më artist, për njëri mirë shumë. Artist, ka bërë disa filme. Edhe unë kam bërë dy filme këte dhe Gjurmët, me Krishtaj Dhaman. Pak duket dhe nga fotografia, duket që është ka intensitet, pa? Dramaticitet brënda. Ka një episod kjo në diçka që të kujtohet nga gjirimet e këti filmi? Se kjo foto nga ka pëlqyer shumë. Ashtu. Edhe me Sandër Prosin në një, me që kemi në këtë fotografi. Sandri ishte njëri mirë, aktor i madh, aktor punëtor. Modest, modest, jeshtë zakonisht, komunikimi njërzor, ishte... E këtu prapë me Sandrin, Sandër Beju i Suleiman Pitarkës, kurse kjo tjetra është... Jo që hë... është nanën tjetër me Sandër Prosin prapë. I pjesë letuaneze, letuaneze. Letuaneze. Kjo pjesë e Suleiman Pitarkës, Sandër Beju. Se kohë të kaluara, nostalgjia madhe. Dhe kjo film që bërë tani, që më prurë edhe këtu, ishte më zgjoj madhe nostalgjin, kemi gjyruar nga 2, nga 3 filme në vitë. Po, pra, po. Nga teatri, shkonë me në gjerim, nga gjerimi vini në teatr. Sa kohë jargjoni t'ju për një film? Dhe që ka qenë, në kino studio në vetë vete, që qarë dhoj shkollë ishte kino studio? Për ju dhe për gjithë në? Kino studio ishte industri. Kino studio ishte... Që të themë, në punohesh e aqë bukur, gjithkush punën e vetë, më tek për punohesh të sa kishe fjallë aty. Êshtë, në thënë, kujtimet matë bukra, për si sa në koheshin, për si s'morëm njerë një shmërblim aty në kino studio, asë një etë, asë në shkonde në mëndje. Punohesh e gëzimi matë kur merë një rolin. Gëzimi matë, me jo e themë sinqerish. Kur vija në shpi, kënejsi e madhe, punoja gjithë ditë në ditë që mora rolin, nuk i kuptoja pundët që i bëja në shtëpi. Êshtë, shiko, gjdo pun do pasion, do dashuri. Po qytetit, kur dilte një film i ri atërë, ku ju ishit aktore kryesore, pastaj ju ishit personazh dashur, të adhuruar, edhe në qendër të vëmendjes, si ishte ky, edhe në rast se ne do përdorim fjalën, ju ishit realisht vipat, po vipat të vërtet të kohës, si ishte ky kontakti me njerëzit e thjesht në atë kohë? Se në fundfarin e pastaj, a ishte realitetit shqiptarë? Ato artistë më dhejnë, ishin aqë të thjeshtë komunikimi me njerëzit, jeshtë zakonisht i bukur. Shumë, shumë i bukur. Ajo brezë nuk vjen me, ajo kohë ka qenë kohë e artë. Nuk e di, mardhenet njerëzore kanë shumë rëndësi në jetën e njerëzve. Komunikimi njerëzore. Ne kemi zhjetë disa foto me aktorët e më dhejnë, që Sandri nuk është ndarë nga jetë, a kemi dhe një... Me Kadri Roshin, edhe me atër keni disa, shumë role me Kadri Roshin. Po si, edhe film dhe në të atë. Këtu është apasionata. Apasionata, po. Apasionata, është punuar me dy regjizorë. Si ishte të punoje me Kadri Roshin? Dhe Krishtaj Mitro. Aktor të më dhe, që të thua, është të mrekullushon të ndimon isha mereja pak. Po? Na një brezi vjetër. Po, që një respekt, një ndim, që të themi, një mërdhenje, nuk e di, nuk di, nuk maj mënd t'jemi zënë në njerë, o t'jemi sharë në njerë, një busqeshën, nuk e di, mbretëron dhe. Kishim dhe një klub atë e afrë, kjo është klub i shkymtarëve në të atë, po ishe klub shumë i bukur, simpatik shumë, me koltuke, me... Që takoheshit. Nuk di, a keni ardhë në njerë atëre. Edhe aty në pushim që pinim në një kafe, vetëm për të atë bisedoj, vetëm për role. E pa më provën,
bëni prova, ashtu vrejte njëri tjetri, një marrëdhënie e mrekullueshme. Dhe rezultatet janë të mira kur janë këto marrëdhënie të mrekullueshme. Dhe ato dijen se si kanë qenë. Edhe dijen. Të shohim edhe një foto tjetër me kanë një kështu në një kujtohet në një anekdotë, në një rol që ishte i vështirë që keni përsëritur një pjesë shumë herë, që duhesh në një situatë, ku diun, shi në gjë nga këto të veçanta. Ja, ose në një film që ka qenë realist i vështirë. Po me kadriun kemi dhënë prodhërusht. Ka qenë një çfaqe regjizori Mjellaq Luarasit. Pjesa ishte Figaredo. Ezopi, ju e dini nga ashtu, ja, mbi 300-306 çfaqe janë dhënë gjithë Shqipërinë. Po. Një çfaqe se ishim me pak personazhe. Keni ulltuar në gjithë Shqipërinë? Po, në të gjithë Shqipërinë dhe në qytetet vogla kemi qenë. Më kujtohet një herë në Shkodër, unë isha me temperaturë shumë të lartë, dhe ta anullojmë ta me, dha që jo, i thash unë, që do të na ishe shitë biletat. Unë nuk dhiva me pajamet atere me 39-40, jo, do të bëjmë. Edhe fillova shfaqja në unë dhe kam një moment aty, si që më pusë një dorën, vjen ka driu, ashu, i bia një gjuë, një unë e pudonë, dhe më pusë në balë, më dojën buzët, tha. Si, kështë disa temperatura, tha. Wow. Dhe që aty nuk e kam parë në njërë kadri, aty aftë i mbushi si të melot. Të shqetsuar, e? Thënë, po. Pa, që bënë, do bësh e madhe, më thënë mua. Pasioni jotë, thënë, që duhetën me këtë temperaturë, i donë dhe aktorët që duhet teatrën, që jam me shpirt, më thënë, jam përkushtuar, i që monde. E kështu që këto mërdhënje janë të mërdhënje. Besoj që në qytetet e vogla do ishte një ngjarje madhe shumë. Ngjarje madhe shumë, se kishte qytet... dekor shumë praktik. Një dekor vetëm kishte, ishte në devoli, shumë elegant. Dhe më thënë, kishte një vendje në skenë që kujton dhe antikitetin me lëvizje të gjera, të bukra, po kjo... elegant të Mjellaq Luarasit. Po kjo ndarja dashurisë, e kemi pyetur gjithmonë, po midis filmit dhe teatrit, si ka qenë ke Margarita Xhepa? Po të sigurisht është ndarja teatrit me filmin, ka një çik ndryshim. Filmi ka gjuhën e vet, ka... Nuk diskutohet. Ka gjinë e vet, me thamë drejtën. Është... E ke kamerën këtu afer, do t'jesh sa më i thjesht, sa më i qetë, sa më... Kurse teatrin do t'a qosh zërin, se është rada 22 do t'a qosh dhe më lartë. Po, në të kushtë. Çdo gjë është pak më e zmadhuar. Po ka vështërsi teatrit, si do fillosh rolin, ta zhvillosh dhe mbarosh. Kurse filmi është më i thjesht, sepse e gjiron tash i 2 minuta, më vonë gjiron, është më praktik, më nuk të lodhë kaqë shumë, se sa teatri do rrish një ore gjysë, dy ore gjysë, Hamleti ka qenë 3 ore atëre. Uf, ju keni dashuruar më shumë rolet tuaja në teatr, apo në film, apo se keni bërë në njërë të ndarje? Ja, të dyja një lloj. Të dyja një lloj. Të një lloj, pa. Dhe mendja e madhe ke njëra dhe ke tjetra. Unë i dua të dyja, dhe filmi dhe teatri shumë. Dhe ke i ke për të dyja në perfekcion, për ne që të kemi ndjekur. Kemi dhe një foto me Reshat Arbanën. Po, është Dora Ngrot. Po. Kurse kjo është... Tu është filmi Dora Ngrot, po. Kjo është Dora Ngrot, është Kujtim Qashkut. Po. Është film që bërë atëre... Kjo është film... Ushyrë skemat, po. Dhe patë shumë sukses. Kjo është filmi 85-86, ndoshtë, mos nga pojë. Jashtë zokon një mirë nga spektatorët, se trajton dhe temë sociale, ishte temë super, si... super film, na kujtojt, Martu Gorishtin... Shumë njërzore. Edhe, këtu kurse këtu jemi, është një pjesë Artur Miller. Në Artur Miller, një pjesë në teatër. Vdekja një komisionjeri. Po në këto disa filma, se në atë ko filloj që, si që thatë, Dora Ngrot, të ketë një loj modernizimi nga kinostudio, modernizim që pastaj transmitoj dhe ke shoqëria jonë. Shumë e vërtet. Ka pasur një loj normal, ka pas censur, por në shumë raste, në raport me kinostudion dhe me aktorët, duke si kur lejoj edhe pak një gjë, pak një frymë liberale nga udhëheqja, nga këto kontrole, apo është vetëm një perceptim? Kontrol kemë pasur, me thënë drejtë, unë kam pas raste që më shëndaluar dhe në një pjesë mos lueshe. Si do mos të pjesë të huaje. Pjesë të huaje? Pjesë të tona. Në dramaturgjinë në komptare, jo, nuk kemi pas probleme. Sigur jeshtë aty gjithmonë, kemi pas një këshillë artistik në teatrë. Qarë. Që përzgjidheshin veprat. Edhe vrejtë e ka pas, janë regullu ato vrejtë, si jërimet që se kishim, e shkimtarë aty branda në teatrë, në këshillë artistik, po në veprat e uja, undalu atere një pjesë, Tennessee Williams, një pjesë amerikane, Orpheus Bretofer, kam pas një rol të mrekullueshëm atere,
Do të thonë u diçka. Këshilli artistik pa pro, pa shfaqjen finale. Provën gjenerale. Edhe e ndaloi me çfarë motivi e ndaloi? Prova gjenerale. Për shkak të tematikës, për shkak të ideve që transmetonte e vepra? Ja, e të moralit. Të moralit. Moralit. Sepse kjo vajzë, kjo grua ishte pak më e madhe nga shëptori që ishte e kishte marrë aty për të shëpyr, që ishte pak më i ri dhe jo po e kuptoj. Mendime të tilla e di vetes. Një gjë ndoshta për u ndalua dhe ishte një vepër që kishte punuar mi Allah te rasti me shumë pasion. Shumë e bukur. Tu kemi një tjetër foto me një aktor. Kjo është Sabin Shkurti. Kjo është një telefilm me 4 seri i treti. I treti. E jep, nuk e di tash se ka dhënë këto kohë fundit. E kemi gjiru në Derviçan të Gjirokastrës. Në Derviçan? Po, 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 po. Sepse është një, kjo është një fotografi shumë e bukur. Kujtime, kujtime, ju pambarim kemi, role pambarim, ba, ba. Në më thëmë, ju keni luajtur në qytetet shqiptare në për zonë e Korçës, Gjirokastrë, në për shatra. Shatrat e Korçës që nga dimri fundit në darë të Korçës. Si ka qenë këtë dimri i fundit se... Dimri se këtë dimri i fundit ka qenë një film edhe i vështirë për të realizuar e gjitha në borë e kështu. Nuk rini brenda në dardë, po në kodrat e dardës që po? Të vinë dhe borë atë dinin gjumë. Aty kemi hesu që jenim qerdhen me partizanve, të lidhim partizane që ishe mirë me shtetë, mërshim me të plagosurë. E di filmin. Një... Kur gjë, në qarë orë dinit ju për gjirime? Dinit që në orën 9-10 mëngjesit apo dhe ma herë? Po gjithë para ditëm, gjithë derisa ngrysësh. Derisa ngrysësh? Në dëbor, kamët në dëbor aty të shatëtuam në njenë në shput lotin nga dhimbje, nga të ftohtit. Janar shkurt mars. Edhe a ishë një film i aq i arrirësh? Një film me ato gratët e dardhës, ato... Na pritën ka që mirë, gjiruam së bashku me ato. Po si për shtatë është ju në gjdo krajin, dhe ju nga mjëzeqeja që edhe gati theksin e mernit, dhe aty në duke, aty do thëja që ju një korçare, se si e keni realizu, se edhe nga influenza e grave. Unë ato ropët e vjetra që kishtë e rolje, sa shumë, nuk i që fare gjithitër me ato rria. Sa ngri e shashtë e budalak, visha, do aja bum të visha ropët e jo me ato rria. Unë bënd të mjetë ato. Ato kolçinkat aty, kur hecën dhe bërë ato qajshën dhe yri ujit në kamë, më dhimë që kamë nga të ftohtë të lërëm. Shko në një shpi aty këte në natodi, ajo më merte, më ngrofte, më i vajzë, po të jam bërë dru kamët, më të jam të ftohtë ato shë më merte, më dhimë që shumë kërë i vide të ngrotë. Lërëm. Kushtë e vështirë në rëdi? Kemi një foto me kolegë. Vështirë si shumë. Kemi një tjetër foto që ju jeni me kolegë aktore. Si kanë qenë marrë, kjo është një tjetër rolë? Kjo është pjesë Artur Zhejt. Marjeta Larje. Raimonda, kjo është Marjeta Larje. Marjeta Larje. Unë jam gjyshja aty, e ka vdekur e ambasaj dhe dashuria e gjyshës që bënë mas mbesës, një pjesë shumë njërzore e Artur Zhejt. E pati sukses dhe u pritë shumë mirë atërë. Shumë, shumë mirë. Si kanë qenë marrë dhenit bidis aktoreve me njëra tjetër? Kemi një foto me aktoret, tu jemi duket. Kjo është Drita Pelingu. Po, kjo është Mashenga. Një pjesë ruse, e kisha nëmë këte, dhe vjenë, po nuk jeton me mua, e merë malë dhe në këtë kohë ka ardhe, më ka takuar mua, jam vajze, jam besa. Besa e kësaj. Edhe vjenë dhe më takon me malë. Mashenga, i kam dhe një fotografi tjetë, që është vetëm. E të kujti jo. 58-ën e shvërë. Në gjëmë sot publikun se i këthujem dhe ata ke disa emrat më dhenjë. Vazhdojmë prapë me aktore kolege. Tu është me Roza Anagnosti. Roza Anagnosti. Cuca e Maleve të Loni Papës. Cuca e Maleve. Me regjizor Piromanin. Bërnuar me këtë pjesë, e regulloja, i spostoja ato, e regulloja të bashme, sigurisht me autorin, bërë një, si tu është një racionalizim me të me atë vepër dhe e bënë shumë të shfaqme, që dilte hetusi më përpara që të gjukonde këtë vepërën Cuca e Maleve. Pati shumë sukses, kemi dhe në shfaqen e gjithë Kosovën, atëre. Po, po. Në pritëm. Si dhe qoftë, duhet thënë që juve edhe jetën shoqërore e bënit midis kolegësh. Edhe shoqërisht, mbas ditet tuaja i kalonit me, dhe dhe në, misit e juaja midis kolegës ishin, me aktore. Kë kishit, kë frekuentonit më shumë nga aktoret e kohës që kishit më shumë mitësi, edhe familjare, në atë kohë? Në Korçë? Jo, jo, them në Tiranë, në përgjithësi. A, në Tiranë? Kë, du më thënë në një aktore që ti shoqëroshe jashtë të roleve më shumë. Me të tëra, me të tëra. Kemi kishim, nuk mund të ndaj njërën me tjetërën. Me të në të drejten, më kanë dashur dhe i kanë dashur, më kanë respektuar. Tu është me aktore Violeta Manushi, Lumi Vdekur, Jakob Zozës.
me regjizore Drita Agollin, punoj me pasion. Janë dy gra regjizore që kanë punu me pasion, kene Drita Agollin dhe Zina Andri. A, shumë ishtë i përmande. I ka vu ma shenken që e pam me Drita Pelingu. Tullu mi vdekur, kisha rolin e Dafines, e duke haroj Jakob Zozën e math, një mrekullush me lumi e vdekur, që ka karaktere nga më të bukurët aty, e tha, ma ke plosuar shumë Dafinën, tha, se ishe një rol nëna që i mbytë djali 8 vjetë që është dramatike. Oh. Momenti e këshu dhe ma ke komplimentin më të bukur më ka bërë. Edhe kjo është foto i gjallë. Violeta e mrekullushme, këto, të gjitha aktorët ishin Reshat Arbana, rolin kryesor. Ja, dhe Ylka Mujën. John Pristit, një pjesë angleze, me Ylka Mujën. Të dyja rolet ishin shumë të bukra, me regjizor Petraq Peçanin. Mm. Punoheshe, asa bukur, asa bukur. Kur i shoj me mall, me nostalgji, janë këto kujtime kaq të bukura sa... Kjo është një tjetër foto midis kolegesh. Edhe kjo është... Këtu jemi në një festival, kemi dalë me Rozën, me Drita Pelingun, me Tinkën, me Raimonda Bulgun, me... Kemi dalë në një festival. E mora për shoqit që shkojmë shpesh këshu. Shumë bukur. E mora me dhe të këtë. Ani, ju frekuentoni akoma me Tinka Kurti, brenda mundësive që na lejon dhe Covidi, ja? Po. Se tani undam... Bëjmë të takime me Tinkën, bëjmë të takime me Tinkën. Ne jemi në galeri dhe... Në përmjet personajeve të ndryshëm, do donim edhe kalojmë në kërën të vetëve të li papavrame. Po, është po shëthimit e një kyteti, regjizor Artan Minarolli, që është ndarë nga jeta. Ndarë nga jeta. Është të themit, kishe roli, papavrame kishe rolin kryesor këtu. Kishe rolin kryesor. Rolin kryesor. Po. Si shkoj kjo? Ja, lujtë të bukur si aktor. Ja është zakonisht mirë. Edhe bëjmë një foto bashkë aty. E mora se me të vërtet ishte njëri, artisti mrekullueshëm, një violinistë më të mirë tonë. Me që hymë në këto, një tjetër aktor i madh, është ndarë nga jeta vetëm para pak ditësh, është edhe Anastas Kristofori, që ne gjithë mbajmë mend për filmin, për dramën, Pallatin 176, drejtorin. Dhe du të them që bëj mirë që ne përmendim edhe ata që nuk jetojnë sot, sepse është një trashëgimi e madhe që na kanë lënë, dhe brezat rriten me këto kujtime. Pasuri e madhe, është e vërtetë. Jesë, me të vërtet, jetë është nuk është shumë e shkurtër, nuk është shumë e gjatë, është e shkurtër. Po vdekja është e gjatë, sepse lën emrin njeriu, lën vlerat, lën ndimesën e madhe që ka dhënë arti shqiptar. Sa do i sugjeronte Margarita Xhepa vajzave të reja që aspirojnë të bëjnë aktore? Sa sugjerimi jep një zonjë si ju këtyre vajzave të reja që nesër duan të bëjnë aktore dhe sa e ka nisur këtë rrugtim? Sa këshille jep Margarita? Po këshilla ta duan njerë. Është puna, i themi ne, ngacmi, se njëri ju e ndjen vetëm njëherë, do t'jeti objektiv me vetën. Edhe, po e ndio vetën që me të vërtet, sepse nga njerë detorojnë prindrit për të marrë një shkollë, një degë. Jo, ku të ndjen? Do doktor, do një profesion tjetër, jo fëse do artist, ke zet, do bëhesh këngëtar, do balerina, jo, po në kjo fëse i ka ato për masët. Nuk duhet pengur e kam fjallë, pasaj duhet punë e madhe. Ta dashurosh të punosh shumë, arti do punë. I ka majët e lartë, kush punon, që ti arri ato maja. Puna dhe dashuria madhe, përkushimi madhe. Po këto filmat që prodhojnë sot, si të duken filmat që prodhojnë sot? Kendo një rezervë ndaj tyre? Qarë me ndonë për kinematografin e sotme? Se ka një lulzim. Dhe fakti që ju jeni sot tu, më pas kemi dhe një biset tjetër për... Boleron me Ndrenikën. Si shef Margarita këtë prodhimin e sotëm kinematografik? Për thëmë drejtëm kërë fillum, Boleron njerë që të gjyruam, kërë më besua roli, me ta shumë e knaqju, sepse ishën 2-3 vjetë pa gjyruim. Kisha gjyruar. Kam kaluar dhe ca periudat të sëmundjesime, të operacioneve. E prita me malë, prita me gzimë, sepse arti do dhe moshën. Ishe roli moshës time, po dhe i natyrës time, i pjekurisë artistike, sidomos. Dhe kisha partnerë Robertin e Mrekullueshëm, Robert Ndrenikën, që punua me gjiruam kaq me respekt për njeri tjetëri. Do e lëmë këtu, sepse për Boleron, vetëm pas publicitetit këtu,
Emalia Margarita Xhepa, bashkë me një kast aktorësh, regjizorësh, do na futin pak më në brëndësitë të këtij filmi, të cilin ne unë s'e kam parë, por ne të gjithë duhet ta shohim sepse është një kryevepër. Ne të falenderojmë që ishin në galeri Margarita, ju do qëndroni me ne tek e diell, se pas pak do bëjmë diskutimin për filmin Bolero, do jeni këtu me Nevina Shtyllën. Dakor, aq më mirë. Dhe nuk e di, na kënaqe mbas ditën ne dhe shqiptarët. Je ylli i botës. Ja, ky është roli i ri. Ja, ky është roli i ri. Që ne do shohim pas pak. Publicitet pas pak këtu sërish me kastin e Bolero me të madhen Margarita Xhepa.